Ja. Kjo është më e hershmja. Kjo është më vjetra, është 1933-shi. Dhe është avioni i linjës Tiran-Korç, dhe është i ngjysh me krushqit që janë duke shkuar me marr nusën Korç me avion. Me avion. Po. Ka pas Tiran-Korç, Tiran-Vlorë, Tiran-Shkodër. Ka pas në Korç? Po, po, ka qenë, ka qenë në Vogël. Po, si. Ka pas edhe Gjirokastër, ka pas. Edhe Tiran-Gjirokastër dhe këto ishin shërbime të brendshme domestic flight. Që ato kanë me avion. Po, ai ka shkuar e morën me avion. Në cilin vit? Në cilin vit? 33. Në 1933, një nusë me avion në Shqipëri dhe ajo foto. Po, ajo është foto e atij momenti.